Debati në Komisionin e Sigurisë përfundoi kështu. Shkaki për plasjes nuk ishte rindi i ditës. Mos bëj gabim të ndërpresësh fjalën dhe mos bëj gabim. Se kjo lloj gjuhe është thjesht e papërshtatshme, edhe për etikën e. Po të them, a ka mundësi mos bëj gabim të ndërpresësh dhe të ndryshosh, kaq. Nuk pati as kundërshtim ndaj institucioneve të thirrura për raportim. Merë fjalën edhe thuaj, kjo vepër penale inter. Nuk të pyes ty si çfarë ka. Dakor, kjo është kështu. Tani të lutem. Nuk e pyes. Dëgjoj, dëgjoj. Tani kështu si po them unë. Kështu si po them unë. Me që ke merak, ti po të themun, jo pra mos e prek, jam duke folun, maroj unë, pastaj me që e bo, jo, me që e mësuar, që të ndërhysh. Shkaku ishte ky. E para, mos bëj më gabim, që të ndërhysh kolegve kur flasin, të paktën, në përgjithsisht duhet ta kesh në parim, dhe kryesisht kolegve të opozitës. Një, e dyta, nuk je suflere këtu, po je drejtues e komisioni, dhe nuk e ke drejtën që ti bësh koment çdo pyetje që bëjnë deputetet apo çdo koment që i bëjnë deputetet. Drejtat e secilit, ti si nën kryetar dhe unë si kryetare. Morë vesh. Mos pre fjalën. Të parashikuara në rregulloren e kuvendit. Të lëm tani. Jo, nuk lë asnjë unë tash, me që po më thu ti po dëgjot tash. Mos bëj më atë gabimin ndërpër fjalën. Një. Fjalën s'ma ka ndërprer sërgjyshi shpirtëror jot janë Verhoxha më ndërprer timu. Me që qeveria jote nga gjobe pas ka këthyre në dënim dhe ti e quan vlerë, bravo të qoftë. E keni këthyre nga gjobe që vjedhin e regjisë në burg, edhe vjedhin e ujit, vjedhin e puseve, se dhe puset të shikëshin gjerë pa ju vësahat, i keni bërë me burg. Po, ne vjedhësit i dënojmë me burg, nuk i bëjmë kryetar bashkije. Kjo është e sigurt. Tani, ju lutem, monopolin e pyetjeve e kanë deputetët e këti komisioni, ndërkohë ju keni monopolin e përgjigje. Thash, ju bëni tani flamur. Trafikantët, jo, juve i bëni përdhunusit, trafikantët, këto bëni ju kryetar bashkije, vrasit, deputet i bëni, e mbushni parlamentin, e mbushni qeverinë, kjo këto jeni ju, dhe qytetarët për një pikë ujë, për 2 lekë energji, i rrasni në burg, ja këta jeni ju. E si do dhe praktika tashmë, antarët opozitaru larguan nga komisioni i cili miratoi me votat e mazhorancës në parim buxhetin 2018, për drejtorinë e përgjithshme të burgjeve dhe shërbimin e provës. Oh, yeah, okay.